Ku jeni njerëz, unë jam Endriti. Kjo është Mergim Arif. Qeni jem, na jena këtu në kerr. Kam po të bish. Sot e kemi njet me bo një skeç për juve. Qa me thonë tjetër, inshallah jeni mirë, inshallah bëni like që tash para se me këqyr skeqin. Për ai baromi. Okej, qysh quhet ky video? Baba të mësu djallin me grokerët. Yeah. So, baba të mësu djallin me grokerët. Let's go. Palje. Oh. Qa mama, ha mami ma mshele derën ashtu. Unë kërpët dë këto? Po, bab, normale bu, na vëllojnë normal. Po, a të dhezi kirën? Dheze, hajde. A qëtë? Po, qëtë, hajde. Qëtë? Okej. Preke mo! Pse preke pullën ka sport? Ha? Qa po duket ky? Ha? Po, baba në shkajnë në fitness, atë e ndrydhe kështë fartë. O, këtu, që mi kro kirë tash, më të rëllove krejt, o. Ha, djoli jem, djoli jem, se kur gjësa, se bobëm ki, hajde shtenet porën. Uf. Po thu mi ashtë ja. Yeah, just, you know, he's... Ja valla ty bën si krojta kirë. Ku po shkon? O, djoli jem, hajde se qenë McDonald's, hajde! Apo vjen? Valla, kesh unë të në vallojnë. A, për një me po shkojna në McDonald's, a? Po çfarë McDonald's të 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 të. Po, bab, normale po, na vallojnë, po, po. A të dhezi kirë. Vëllezë, hajde. Që mami ma mshele derën ashtu.